Presidenti Sirian Bashar al-Assad, i cili përballet me një revolt një vjeçare popullore ndaj regjimit të tij, ka caktuar datën 7 maj për mbajtjen e zgjedhjeve të reja parlamentare. Këto votime do të jenë të parat që zhvillohen në vend pas miratimit të kushtetutës së re në muajin shkurt, që lejon sistemin shumë partiak, por që është hedhur poshtë nga drejtuesit kryesor opozitar. Autoritetet deklaruan se vendimi i Assadit për mbajtjen e zgjedhjeve vërteton vendosmërinë e tij për ndërmarrjen e reformave, por kundërshtarët e tij pretendojnë se kushtetuta është e paligjshme dhe kërkojnë dorëzimin e pushtetit. Sigurisht që ne do t'i bojkotojmë zgjedhjet pasi ato do të jenë të manipuluara, por ato nuk janë vëmendja jonë kryesore. Sfida jonë është mbajtja e zgjedhjeve presidenciale, aty ku Assad me siguri që do të humbas, është shprehur njëri nga drejtuesit kryesor opozitar për agjensinë e lajmeve Reuters. Ndërkohë në vend vijon dhuna dhe vrasjet që i kanë marrë jetën deri tani të paktën 8000